Wendy Veca që nga pasdita e Intës është zyrtarisht futbollisti i ekipit të njohur kroat Dinamo Zagrebit. 20 vjeçari është pëlqyer nga drejtuesit e këtij të fundit në provën disa ditore që pa zhvilluar pak kohë më para atje dhe për rrjedhoi ata kanë gjetur konsensusin me klubin Shkodran për të marrë kartonin e tij. Vet Vecaj në një prononcim për mediat shprehet i lumtur për këtë kontratë të firmosur sepse po i realizohet një nga ëndrat e jetës së tij dhe njëkohësisht ka falendëruar edhe klubin Vllaznia që i dha mundësinë të promovojë dhe të transferohej tek Dinamo. Falenderoj gjithë stafin e Vllaznis, në veçanti profesor Armando Cungun që bëri shumë për mua, më dha mundësi të tregoja vetin gjatë ndeshjeve me ekipin e Vllaznis. Jam i lumtur, do t'jap maksimumin tim për Dinamon. Vllaznia është një emocion vete, të them drejten, kam përjetu gjana shumë bukra te ky klub, kam pas dikur e nis, dikur qysh fëmi, kisha anër të luaja. Pastaj fillova të luaja dhe kam kaluar momente shumë bukura të paharrueshme, do t'i kujtoj gjithmonë gjithë shokët, gjithë stafin që punuam bashkë. Mesfushori Shkodrane ka firmosur kontratën me klubin kroat dhe në ditët në vazhdim pritet të bashkohet në stërvitje me të. Mbetet për t'u parë nëse Dinamo do ta mbajë në radhët e saj për këtë sezon apo do ta huazojë tek ndonjë ekip tjetër. Megjithatë, e rëndësishme është që Wendy Vecaj ka nisur një rrugtim të suksesshëm në karrierën e tij.